Ça s'appelle. Katër milit që konë këtu, jenë konë këthynin, e kanë zënë pëllëshojnë edhe i kanë posën tytat anej. Një të janë konë konën këtu me grykë për shpijës anej edhe një pizgavero konën ma tjera eshtu. Sjertë milit kanë shkuën për këtu hujtë, kanë hitë e këta kujshia kësajde, e kanë shku të e të kalamosin atje. A të dhe bëkër, sërbështë, mështë a shëpa.